I dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak tha të shtunën në Prishtinë se ngjarjet e 24 shtatorit në vrit Kosovës e kanë bërë të qartë se si tensionimi ashtu dhe normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet të dy vendeve janë tani më urgjente se kur. Zoti Lajçak i shoqëruar dhe nga i dërguar i posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe këshilltarët e presidentit francez, gjerman dhe kryeministës italiane zhvilluan një takim më shumë se 2 orësh me kryeministin e Kosovës Albin Kurti në kuadër të përpjekjeve për të ripërtrirë bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe zbatimin e marrëveshjes që çon drejt kësaj rruge. Any conditions or delays are unacceptable. And we also expect Kosovo and Serbia. Çdo kusht apo vonesë është i papranueshëm dhe ne gjithashtu presim që Kosova dhe Serbia të përmbushin plotësisht detyrimet e tyre nga dialogu. Ngjarjet e 24 shtatorit nuk e ndryshojnë faktin që Kosova dhe Serbia kanë hyrë në marrëveshje në rrugën e normalizimit më herët këtë vit, tha zoti Lajçak, duke nënvizuar se kryeministri Albin Kurti ka përgjegjësi të bëjë përparim në normalizimin e marrëdhënieve nëse Kosova dëshiron të përparojë drejt Bashkimit Evropian. And here we have to highlight the need to move on the establishment of the association. Dhe ne këtu e theksuam nevojën për të themeluar asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë pa vonesë, pa këtë nuk do të ketë përparim në rrugën e Kosovës drejt integrimit evropian. Vlerësojmë ndihmërinë e kryeministit Kurti për të vazhduar së shpejti diskutimet tona, tha ai. Zoti Lajçak tha se diplomatët perëndimor diskutuan me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe do të diskutojnë më vonë gjatë ditës dhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić një plan të tyre, por pa dhënë hollësi. Qeveria e Kosovës përmes një komunikate citoi kryeministin Albin Kurti të ketë thënë se përparësi kryesore dhe çështje urgjente për Kosovën është siguria e shtetit dhe qytetarëve e kufive dhe territorit. Sipas qeverisë, kryeministri Kurti theksoi se është i nevojshëm reflektimi cilësor dhe një çasje e ri. Të pesë emisarët ofruan planin e tyre të ri për ecjen përpara, për çfarë kryeministri shprehu falënderime dhe vlerësimet e tij dhe diskutimet duhet të vazhdojnë, thuhet në komunikatën e qeverisë. I dërguari evropian Lajçak tha se ngjarja 24 shtatorit ishte e pashembull dhe shumë serioze dhe Bashkimi Evropian do të këngulë në hetimin e plotë dhe vënien e përgjegjësve para drejtësisë. Kosova akuzon Serbinë për organizimin e sulmit ndaj policisë në fshatin Bajs në veri më 24 shtator, me që rast u vran një oficer policie dhe 3 nga sulmuesit. Beogradi zyrtar mohon çfarë do lidhje me grupin armatosur që kreu sulmin, përgjegjësinë për të cilën e mori Milan Radojčić, ish nën kryetari i listës serbe, subjektit më të madh politik të serbëve në Kosovë. Autoritetet në Kosovë thonë se procesi i dialogut duhet të rimendohet pas sulmit të 24 shtatorit, duke kërkuar sankcionimin e Serbisë dhe përparësinë që duhet të jepet sigurisë në Kosovë. Dialog must continue and as a matter of fact is more important than ever because if there is no dialogue There might be repetition. Dialogu është më i rëndësishëm se kur, sepse nëse nuk ka dialog, mund të përsëritet përshkallëzimi dhe kjo nuk është se çka duam ne, as çka doni ju, prandaj jemi këtu. E dyta, nuk ka alternativë tjetër pos dialogut, sepse dialogu sjell normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë dhe hap rrugën evropiane për Kosovën dhe Serbinë, tha i dërguari evropian Miroslav Lajçak. Udhëhecit e Shteteve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian në takimin e lartë të mbajtur në Washington përmes një komunikate theksuan si që thanë nevojen që Kosova dhe Serbia të shtensionojnë urgjentisht tensionet dhe të zbatojnë me shpejtësi dhe pa kushte marrëveshjen në rrugën e normalizimit të marrëdhënieve të tyre dhe kthime në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.